Ishë bashkëshortja e Shkëlzen Berishës, djalët e kryeministrit deklaron se nuk ka përfituar asgjë nga privilegjet e familjes kryeministrore, por parati ka nga puna e saj dhe e familjes. Pak ditë më parë, Sadije Berisha publikoi në profilin e saj në Facebook një foto ku ka dalë së bashku me katër fëmijët e saj, ditët kur kanë qenë në pushime. Pikërisht poshtë kësaj foto kanë nisur dhe bashkëbisedimi, fillimisht i zjarrt mes komentuesve me njëri tjetrin, njëra palë mbron Sadijen, tjetra kundër, dhe më pas kanë hyrë vetë Sadije Berisha. Një komentuese e shprehje bindur kur thotë se Sadije bashkë me fëmijët e saj bëjnë pushime me paratë shqiptarëve, madje shesin mend dhe tallën duke postuar foto në Facebook, si bëjnë pushime në dhërmi në vilën qeveritare. E dashur Nadia, jam me fat që kam paratë mia dhe të gjithë e din. Po kështu të gjithë e din që unë kam punuar shumë. Kjo foto nuk është bërë në dhërmi, por në një vizitë private me familjen në Turqi. E vërteta nuk shet gazeta, përgjigjet Sadije Berisha. Në mesin e muajit korrik, Sadije Berisha pati publikuar foto të familjes së saj që po pushojnë në vilën qeveritare në dhërmi. Më pas vjen edhe përgjigjja e komentuese. Sadije, faleminderit për sqarimin dhe për përgjigjen, por nuk është kjo fotografia ku ne kemi komentuar atje. Dhe jo vetëm unë, por edhe shumë komentues të tjerë. Është fotografia e vilës në dhërmi, ku ti po kaloje pushimin me fëmijët e tu dhe ku deklaroje se pëlqeje shumë atë vend, të cilin ti e ke hequr se të bëj presion ish familja. Unë nuk jam gazetare dhe fotografinë dhe komentet që ke hequr mund t'i ripostojmë sërish, deklaron komentuesja në Facebook.